Mefte este qendrës për energji dhe qendrueshmëri e Universitetit e Prishtines u bën bashk për të diskutuar për energjin akademik nga Kosova e Shqipëria, ministra, ekspert e student. Krejt diskutimi u bë me qëllim të adresimit të sfidave që Kosova duhet i kaloj në tranzicionin energjetik. Vizioni është që deri në vitin 2050 të kemi një sektor të energjisë të dekarbonizuar dhe ndër objektivat kryesore të strategjisë janë rritja e përfshirjes së burimeve të ripërtrishme të energjisë. Si ministri jemi mjaft të vendosur që të përgjigjemi, dhe të përgjigjemi fuqishëm kundrejt ndryshimeve klimatike. Si universitet, natyrisht e kemi obligim që t'i përcjellim këto trende edhe të reagojmë në mënyrën siç na takon nëpërmjet themi përgatitjes së kadrave të nevojshme që janë të gatshëm u ballafaqur me këto probleme. Fati i tokës dhe i ujrave të planetit tonë do të përcaktohet nga ajo se si njerëzit do t'i shfrytëzojnë ato për t'i përmbushur nevojat e tyre të përditshme. Drejtoresha e MCC-s për Kosovën, Sara Olmstad, tha se konferencat e tilla janë mjaft të rëndësishme për adresimin e çështjeve që kanë të bëjnë me energjinë dhe ndryshimet klimatike. Kurse përfaqësuesja e UNDP-s në Kosovë, Maria Suoko, përgëzoi institucionet e Kosovës për vendosjen e qëllimeve ambicioze për të pasur një vizion të qartë për ndryshimet klimatike.